Një farise e ftoi Jezuin për të ngrënë me të. Jezu i shkoi në shtëpinë e fariseut të ulë në tryez. Një grua nga i qytet që ishte mëkatare, kur mori vesh se Jezu ishte në shtëpinë e fariseut, solli një enë alabastri me mirë. Ajo rrinte prapa Jezuit të këmbët e tij duke qarë, e filloi t'ia lagte këmbët me lotë e t'ia thante me flokët e saj. Pastaj vazhdoi t'i puthte këmbët e t'ia lyente me mirë. Por fariseu që e kishte ftuar Jezuin në pak të gjë, tha me vete: "Po të ishte profet ky njeri, do ta dinte kush është e çfarë është kjo grua që po e prek. Ajo është mëkatare." Jezu i tha fariseut: "Simon, kam diçka për të të thënë." Simoni ju përgjigj: "Fol, mësues." Dy njerëz kishin detyrime ndaj një huadhënësi. Njëri detyrohej 500 denar, e tjetri 50. Me që as njëri as tjetri nuk mund të shlyenin detyrimin, a i u afali atë të dyve. Cili prej të dyve do të doj më shumë? Simoni ju përgjigj: "A do mendja se ai të cilit i fali detyrimin më të madh." E Jezu i tha: "Ke gjykuar drejt." Pastaj u kthye nga gruaja e i tha Simonit: "A e sheh këtë grua? Erdha në shtëpinë tënde e ti nuk më dhe as ujë për këmbët. Ndërsa ajo mi lau me lotët e saj e mi thau me flokët e saj. Ti nuk më përshëndete me puthje. Ndërsa ajo nuk ka pushuar së puthuri këmbët e mia që kur hyra brenda. Ti nuk ma leve kokën me mirë, ndërsa jo mi leu këmbët me mirë. Po të them se dashurie e madhe që ajo shfaqi, tregon se mëkatet e saj të shumta janë falur, por ai të cilit i është falur pak, tregon pak dashuri." Pastaj e tha asaj: "Të janë falur mëkatet." Por ata që ishin me të në tryez, fillon të thoshin me njëri tjetrin: "Kush është ky që fale dhe mëkatet?" Ndërsa Jezu i tha gruas: "Besimi ju të shpëtoi. Shko në paqe."